Një bari nga Vlora ka gjetur kokën e dekompozuar të një njeriu në fshatin Karbunar. Policia ka nisur hetimet pasi mund të bëhet fjalë për një krim. Nga të dhënat e para rezulton se koka është shkëputur nga kafshët, por trupi ende nuk është gjetur. Kafka është dërguar për ekzaminim në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Banori i zonës Sajmir Hoxha rëfen momentin kur ka gjetur kokën, përsa si pas ti ka patur edhe shenja gjaku. Isha duke kaluar, duke kthyer nga ullint që kanë këtu matan, dhe po kaloj një rrugë pylli. Dhe aty pa pritur, e gjitha mbërdhe, po thuj se mbi gjethet e pemve. Vetëm koka nuk ekziston gjë tjetër. Vetëm kokë. Nga dyshimet e deri tanishme bëhet fjalë për një ngjarje të vjetër kriminale, pasi në Vlorë rezultojnë disa persona të zhdukur prej vitit 1997.